Edhe pse është kapur për kesh përdorimin e pozitës zyrtare, gjë për të cilën është qiptuar mas disiplinore, shefi i ri i kontrolit të shërbimit të pikave pagesore në Petrovec, Milan Qomitrevski, ka marrë më shumë para nga pikat e pagesore, ndërsa parate të e përta i ka marrë për vete. Kë akuz vjen nga LSDM, nga kushtojnë se Dimitrievski të cilin e mëroj Koce Trajanovski, drejtori ndërmarjes publike për rrugë shtetërore, nuk paguan taks kur kalon me veturën e ti. Eve slika! Од оваа снимка на која што се гледа возилото кој го управува Митревски, поради заштитан личите податоци, нема во целос да објавиме. На ден 15.08.2024 година во 8.47 часот, непосредно од кога е назначен заедно со неговата сопруга Бети, присилно го тера вработењеот на наплатната станица Отовица да го пушти без да плати. Ovo e qesta praksa na Mitrevski. në Mitrevski. Vendasht në të lednjët institucij dhe prezemat merki i dhe u stanovat kol ku pati Mitrevski në pravil vakfidela. Me përgjigje doli vëmëro dhe pëmëne, në vend të siarimit, kishte kunder akus. Nga partia në pushtet tonë se lësë dëmës i pengon fakti që shërbimi i pikave pagesore ka rritje të arkëtimit të taksave prej 1.1 milion në korik krasuar me vitin e kaluar. Lësë dëmë nuk e shesë se sa është përmirësuar puna e pikave pagesore, andaj e akuzojnë Koce Trajanovskin. Pastaj, lësë dëmë që do të fshë edhe një gjë duke akuzuar Koce Trajanovskin për shkak se para zjedhjeve në shërbimin e pikave pagesore, numri të punsuarve është rritur për 50%, përkatësisht kanë punësuar 150 persona. Friga me ma dhe tyre është përshkak të përgjithsis për krimet milionëshe që i kanë bërë, duke ditur sa jo përgjithsi po vjen. Për ndryshe, ish kryetari i shkupit Kotse Trajanovski, në fillim të koriku të këti viti u emërua Drejtori Ndërmarjes Publike për rukë shtetërore. Trajanovski e zëvencoj e ju prustemi nga BDI, i cili u shkarkua nga funksioni pas në të pushtetit.